për mil, kjaritur diri këtu duke u jerë gavitur, shëri ashpër mes Deas dhe Bledi Mane. Edhe pse në hyrin e partë të Bledi Manes në Big Brother duke se mes ti dhe Deas do të kishin një alianc, sepse një ishin nga jashtë, kjo nuk ndodhi. Edhe këtë her pas rikthimit mes tyre nuk ka patur paqe, përkundrazi. Sot mes tyre ka plasur dhe një debat shumë e ashpër. Gzari ka agusuar blogeren se ka arritur deri këtu në këtë pikë të lojës të Big Brother VIP Albania si kërmill duke u jerë gavitur dhe zvaritur. Kërmill ka ardhur deri këtu prej fatit dhe skulliqeve. E ke kompliment të jesh krenare, deri këtu ke arritur vetë. Herë si kërmill, herë si tigër, nuk po të fyej, ti më fyve, më theje i paftyr. Të më thuash kërmill e marr për kompliment, se faleminderit nga ty. Më thua ke ardhur për debat, por sërse kam ardhur të bie në dashuri me ty. Kur flet bullallaqe është e dëmshme, ignoranca e budallëku dëmtoj shoqërinë, ka thënë Bledi. Nga ana tjetër, këto komente të kolegut saj nuk i kanë pëlqyer as pak Deas, e cila i është drejtuar duke i thënë: "Je i paftyr."